Mirëmëngjesi të gjithëve, përshëndetje nga Gjilani. Pra sot përfundon manifestimi Flaka e Janarit dhe ne musafir në programin e mëngjesit e kemi Kujtim Shaishin, drejtori i njësisë për kulturë këtu në Gjilani, i cili do të na mjaftoj rreth rrjedhës se si ka shku ky muaj i kulturës në Gjilan. Mirëmëngjesi Kujtim. Mirëmëngjesi. Sot përfundon Flaka e Janarit me koncertin. Si ka shku rrjedha e organizimit? Po, Azren, ju si që dini se Flaka e Janarit është një ndër manifestimet më të mëdha kulturore sa i përket festivaleve. Ne e kemi quajtur Flaka e Janarit, është në patronatin e drejt për drejt të kryetarit komunës Lutfi Aziri. Do të mundohem në mënyrë kronologjike pak të shpjegoj për një periudhë shkurt rrjedhën e Flakës së Janarit. Me 11 janar ne ndezim Flakadanin, e cila është edhe simbolike Flakës së Janarit, përveç atyre pjesëve ceremoniale të cilat i bën kryetari i komunës, homazhet të cilat i bën nëpër lapidaret dhe te varrezat e dëshmorëve, dhe pas dhezjes së Flakës së Janarit, zyrtarisht edhe fillon Flaka e Janarit. Ne kemi pasur film Flaka, i cili ka qenë një manifestim ku kemi pasur filma të metrazhit të shkurtër. Paneli i Flakës është një ekspozit kolektive ku kemi pasur mjaft piktor dhe skulptor të ndryshëm nga gjithë trojet shqiptare, për arsye se edhe Flaka e Janarit e ka karakterin gjithëkombëtar. Në një farë mënyrë është edhe kryeqyteti i kulturës gjithëkombëtare këtu në Gjilan. Dhe kemi edhe disa akademi për kujtimorëve sa i përket dëshmorëve dhe luftarëve, gjithë atyre që janë fliju për lirinë të cilën ne sot e dëgjojmë këtu. Manifestimi kryesor i Flakës së Janarit është Talia e Flakës. Në Talinë e Flakës kemi pasur plot 5 net, shfaqje të ndryshme nga vendet e ndryshme të quaj shqiptarisë, është nga Shqipëria, Maqedonia dhe nga Kosova. Shfaqja e parë ka qenë shfaqja i Matedonte Adolfin, e cila tradicionalisht fillon me shfaqjen nga Gjilani. Pastaj kemi pas shfaqjen Darka e fëmijëve, teatri i shqiptar i Shkupit, shfaqja Aktori në kuti, teatri Akt Pej, shfaqja Ikja nga Gjermania, teatri i qytetit Prishtinës, Dodona, dhe kemi shfaqja Askushi, Aleksandër Mojsiu. Si fitus në Talinë e Flakës ka qenë në shfaqja Darka e fëmijëve, cila është shpallë edhe si shfaqja më e suksesshme. Teatrit Shqip Shkupit. Po, teatrit shqiptar të Shkupit. Pastaj kemi folt Flakën, është me 29-in dhe e kemi një ditë ja kemi përkushtuar, ne e quajmë Xixat e Flakës për fatosat tanë. Është një festival ku marrin pjesë fëmijët tanë me këngët dhe performancat e tyre gjatë kësaj dite. Këtu veç pak kisha mundal të Xixat e Flakës. Ky koncerti për fëmijë është mbajt ditë shkolle, domethënë tonën prej orës 13, kur krejt fëmijët kanë qenë në shkollë. A e keni këshyri organizator të koncertin apo? Jo, kjo është një farë mënyre, si thash, është një traditë parafërsisht. Ndoshta është dashur të jetë pak më vonë, se nuk është mbajnë weekend. Po është orari që ne e kemi përcaktuar. Për arsye se jemi të kufizuar, ndoshta mund me vo lëvizje ora të jetë 13 ose 14 ose 16, ndoshta është dashur të kemi pak për kujdes sa i përket orës, po sa i përket orarit është mënyrë tradicionale për arsye se siç thash prej 11 deri 31 ja parafërsisht 3 javë ose 20 ditë plota që mbahet Flaka aktivitetet të ndryshme që i kemi ne. Sonte mbyllëm në koncert. Dhe siç thash është paneli Flakës, në vërtet Fest Flaka, festivali muzikor i zhandrit popullor, ku të marrin pjesë këngëtarë të ndryshëm dhe grupe folklorike, ku edhe përmbyllet Flaka e Janarit. Këtu do ketë edhe disa shpërblime, ka një karakter garues, do të jenë ato shpërblime të atyre grupe folklorike që do të jenë më të mira, ndoshta jetë pak një simbolik, por si do që të jetë ne do të mundohemi që sa do pak të shpërblime. Mirënjohje për aktivitetet e tyre që i bëjnë. Në përgjithësi çish ka shku Flaka? Unë mendoj sa i përket ne të cilët e kemi organizuar Flakën, jemi mundu për arsye se vërtet është një punë shumë e mundyshme, për arsye se ka grupe folklorike
ka piktor të ndryshëm musafir që vinë, pastaj ka trupa teatrore të cilat vinë nga gjithë vendet, nga gjithë trojet shqiptare, uzhdash gjithë ata njerëz që akomodojnë në për hotele, pastaj është pjesa tjetër që ne jemi mundu pak edhe t'ja u prezentojmë edhe qytetin tonë, atë sa kemi mundësi vendet më atraktive të qytetit, kështu është vërtet një punë voluminoze, por sa do pak i Krahasim me vitet e kaluara? Por nuk e di tash, ajo ju përket atyre të cilët e kanë përcjell festivalin Flaka e Anarit që ata ta vlerësojnë. Me siguri për neve do t'jetë një festival shumë i suksesshëm, po ata do t'jenë ata të cilët do t'a japin fjalën e fundit. Ju të faleminderit shumë. Ju lutem. Shpresoj që përgatitjet për flakën e vitit 2018 kemi filluar më herët dhe kam qenë pak më gjatë. Shpresojmë që po. Faleminderit. Kaq për Gjilanit, faleminderit shumë që na keni kriju këtë mundësi që t'i përcjellim të gjitha këto aktivitete të Flakës e Anarit 2017. Shihemi në Flakën 2018.